Mirëmëngjesi dhe mirë se erdhët në Valentine's Vlog! Edhe është një ditë e cila nisë me mua që i përgatis vetës ti me një pjadin. I jam vetëm në shtëpi. Të tregoj pak bluzën që mora të Primark, shikoni sa e bukur, sa e mirë. Vërtet njerëz është shumë materiali mirë, shumë e rehatshme, rri shumë bukur në trup. Edhe unë që tani kam vënë qëllim vetes të shkoj te Primark, jo sot, jo në këtë vlog, një ditë tjetër, edhe të marr edhe ngjyra të tjera dhe uroj ti gjej po ashtu me të njëjtin çmim që gjeta edhe këtë. Është gati. Wow, ka dalë diell, super diell. Si që përmenda pak në fillim, ky do tjetë një vlog vetëm për Shën Valentinin. Do tjetë një vlog ku unë do të përgatis, do të bëj gjërat bukura. Edhe si që shikoni tani që mbarova pjadinën, mund t'ju jap më shumë detaje, se po pres edhe autobusin. Do marr autobusin edhe do të shkoj në qendër të kësaj zonës ku jetoj unë. Aty është një qendër tregtare, edhe ka dhe shumë dyqane të ndryshme, tek të cilat unë kam menduar se do gjej gjëra shumë bukura, kështu që rini këtu me mua, hajdeni me mua. Ju tregoj se çfarë do të blej, edhe për të ngrënë, edhe për dhurat, edhe për zbukurime. Uroj shumë që t'i gjej të gjitha gjërat që kam menduar, edhe njerëzit që po më shikojnë, por nëse më buzqeshin të paktën, nuk më shikojnë me nerva si në Shqipëri që ç'a po bën kjo? Tu ka pak më shumë pozitivitet, gjithsesi jam buz rrugës edhe nuk dua që të ketë zhurma vlogu i. Presim autobusin bashk edhe nisemi për zbukurimet e Shën Valentinit. Ja dhe gjëja parë me të cilën ndeshëm kur dal për të bërë një vlog për Shën Valentinin. Shumë bukur, por ne kemi rrugën këtej. Marim këtë salat. Edhe kërkojmë gjërat e para që janë qirind. Do thoni ju që me qirind shkonin edhe ato veshjet, por njerëz po, por jo, kemi pak më pak buxhet. Atëherë këto janë qirind, ndonjë të kuq. Shikoni ju se unë nuk shikoj. Vetëm këto të veshjet. Gjeta një qiri, po e dua të kuq, edhe se kam gjetur akoma atë që dua, edhe një mbajtse. Jam kurioze sa lekë është. 4 euro është kjo. Po kërkoj të bëj një cheesecake ose një cake. Faktikisht doja cake në formë zemre, por nuk ka forma, vetëm këto format janë këtu, që shkruan happy birthday. Nëse zgjem një me zemër, do marrim një kështu. E gjeta këndin e Shën Valentinit. Ja ku është, po është e vogël. 7 euro. Prisni njës, prisni, një të rëndafil. Edhe të lumbacat i gjeta. I love you, edhe është 3 euro. Kjo gjëja mini e vockën. Ja tani dëgjoni një fakt shumë funny nga unë që kam gjetur fjongën e dhuratës, po s'kam gjetur dhuratën. Edhe nëse nuk i blej gjë, do i blej një pako me ëmbëlsira, edhe do t'i vendos këtë ose do t'i bëj cheesecake-un edhe do t'i japës ti për këtë. Nuk e di. Më pëlqeu, 1 euro është edhe do ta marr. Ka dy modele. Një është kjo I love you. Ja, edhe tjetra është thjesht kështu. Apo ti marrë të dyja? I marrim të dyja për momentin, deri në fund shikojmë qa ka edhe qa s'ka, qa do gjejmë tjetër, edhe pastaj bëjmë seleksionimet të kasa. Kam ardhur në shtëpi me disa pako, me disa gjëra, edhe dua të filloj që të rregoj të gjitha gjërat që kam bler për sot. Okej, nuk janë shumë gjëra, po janë gjëra me shumë vlerë. Fillojmë, kam bler këtë zemën, të cilën po provoja ta fryja edhe nuk po e fryja dot njerëz, por uroj që derisa vi Maurice ta kem fryer. Të fjongon e dhuratës, do thoni ju po dhuratën e gjetet, po e gjeta. E gjeta edhe ta shikoni përpara. Kam marr 4 të lumbace me zemër, që 2 i kam zier për t'i fryr, për t'i bërë gati. Edhe këtu ishte kjo zemra, e cila bëri 55 cent. Ishte me ulje. Edhe qirind e kuq, mora 4. Ja, kjo madhësi. 2 të tjera i kam zier që ti ndezim, avash avash. E gjeta këtë në formë zemre për të bërë kekun. Ishte nga 10 euro, 8 euro te TK Maxx. Tu mund bësh edhe cheesecake-un në formë zemre, jo vetëm kek. Unë do provoj ta bëj kekun këtu. Edhe shikoni pak, del kjo, shumë bukur. Tani qa gjeta tjetër për qefin tim, këtu të TK Maxx, të është një dyqan që ka brendet të ndryshme. Shikoni pak njërë që farë kam blerë për vetën time. Më thoni ku dhe i veshësh, seriosisht e ke që bleve këto gjera në Gjermani, për shumë do thoshte mam njim, po i bleva, sepse
Do shkojmë edhe me pushime, do bëjmë edhe gjëra të bukura, do dalim edhe në për darka, edhe këto janë super në mod, edhe ngjyra më pëlqen se shkon edhe me xhinse, shkon edhe me fustane. Kam dhënë diçka tjetër, por nuk janë për mua, janë për shoqen time Ildën, ja ku i ka këtu, kur të vitëm të takoj mua, të vitë marrë edhe shapka. Të dyja këtu i kam gjetur shumë lirë, kam marrë tjetër edhe çokoladë të bardhë që ta shkrim edhe ta vendosim si për kekot. Tani, për sa i përket duratës së Mauricios, kam marrë dy durata. Para është këtu, edhe i bleva edhe këtë kutin. Ja, është shumë e bukur, kjo është durata më e shtrenjtë. Edhe do t'ju them se pse e mora këtë vendim. Nuk dola për këtë duratë, por pastaj thash, "Okay, sa të marr diçka tjetër të shtrenjtë, më mirë po marr këtë." Kam marr edhe një kartë, shikojni sa e bukur është, love, të cilën do ta shkruaj. Kam bërë një dedikim dje në dark te notes, edhe dua që Mauricio ta lexoj. Nuk ndodh që unë të shkruaj dedikime të gjata, vetëm kur zihem filloj bëj romane në mesazhe, nëse jam larg, por kur jam në ditë të mira, maksimumi shkruaj 3-4 fjalë apo 3-4 mesazhe. Tash durata e parë domethënë ishte kjo. Durata e dytë është këtu. I bleva tek Tomi një bluzë, Tomi kishte ulje. Edhe i mora këtë bluzën, që është shumë e bukur, edhe është ngjyrë që Mauricios i shkon, dhe do t'ja fus sikur kjo është durata e tij e Shën Valentinit. Pra nuk do t'i nxjerr këtë duratë në momentin e parë, por do t'i nxjerr bluzën, me idenë që këtë gjë kam bler diçka simbolike. Çfarë mendova unë kur bleva këtë duratën e Mauricios? Dua t'ju them që Mauricio ka hequr dorë 60% nga gjërat e tij për të marrë këtë vendimin e ardhjes në Gjermani, i cili ishte një vendim që mu propozua mua. Si që kam thënë më përpara, ishte një mundësi punësimi e imja, një mundësi për të emigruar unë këtu në Gjermani, edhe a i tha, okej, do ta bëj këtë sakrificë, sigurisht jo vetëm për mua, po për të dy ne, për të ardhmen tonë dhe për ndërtuar një familje në të ardhmen, dhe paka shumë, e thënë troç, ju fut halleve që më gjetën mua edhe Mauricio. Duke qenë mirë e bukur, duke patur një punë, duke i patur të gjithë gjërat në vit, duke patur makinën në Shqipëri, duke patur shtëpinë çdo gjë tjetër, dhe erdhi këtu në dhjetor bashkë me mua dhe u përball një soi si unë me problemet që ju i dini pak fare për shkak se ne nuk mund të flasim shumë deri në përfundim të gjyqit. Dhe unë e vlerësoj shumë që në muajin dhjetor, që ka qenë një muaj shumë i vështirë, Mauricio, edhe pse nuk ka shumë qef ajsa ka mund për të dalë në kamerë, ka bërë goxha sakrificë në opinionin tim për të dalë edhe për të qenë aty me mua, për të bërë video edhe për ta kaluar mërzinë edhe për të qenë gëzuar për juve. Kështu që dhjetori ka mbaruar, erdhi janari, e mora rrogën e dhjetorit të vlogmasit edhe nuk është se shkova në dyqan për t'i blerë një dhuratë Mauricios edhe t'i thoja faleminderit që më ke mbështetur edhe që ke qenë pjesë e vlogmasit tim. Njësoj siç bëra për shembull 2 vite më parë me Evën, që shkova dhe i bleva një dhuratë. Këtë gjë nuk e bëra me Mauricios, se ndonjëherë në njerëzit tan të dashur i marrin për të mirë qënë. Dhe thash pasaj, okej, okay, duhet i bëj diçka edhe duhet i them disa fjalë, sepse vërtet këto problemet e vogla nuk na kanë lënë shumë kohë të mendojmë pozitivisht edhe për gjërat bukura, por do ta shikoni pasaj vazhdimin si do të reagoj ai dhe çfarë ka këtu tek kjo kuti, çfarë dhuratë i ka marrë. Dhe më e rëndësishme, nuk e di nëse Mauricio do dëshiroj ta ndaj, por ju do dëgjoni edhe se çfarë dedikimi do t'i bëj unë. Do e lëm diku dhuratën në një vend të fshehtë, do ndjejmë këtë si dhuratë, por kam një pikë pyetje, nuk di tani t'ia vendos këtu këtë fjongën apo t'ia vendos këtu. Si me ndoni. Dhe i sa të vi momenti, do t'a kem menduar, do t'a kem marrë një vendim, fillojnë për gatisim kekun këtu. Mos me ndoni që do bëj brumë njerës, jo, e kam marrë kështu të gatshëm, thjesht do t'a miksoj. Hapi par duhet të lyrim pak me gjallë ptavën. Me kështu e pas ka bërru kjo në video. Nuk kam mjetë t'a dini, sepse nuk duhet të ble mjetët e shtëpia botës. Unë nuk kam një tas të madhë dhe përdo një tenxere. Duhet hep këtu këtë. Kështë është aty? Asë njërë është sopa, ku ga tuaj. E dojë që më fërnë me që fa tjetë. Nuk e dojë që apë jo. Wait. Hajta shikoj një qanë ke plerë. Prece! Shikoj një pas njërës, edhe unë të kam bjerë. Kam bjerë shumë. Shikoj një pas njërës, që fa më ka s'kjel? Nga puna. Edhe? Oh, dankeshim. Edhe një donut, okay, si vërë. Këtë të dyja janë duratat e Mauricios. Jam shumë kurioze, që ka kjo? Diçka që mendova unë që ti nuk e ke. Mendova unë të ashtë, se disë jam futen tua leve dhe tua. Okej, okay, shala ke menduar sakt.
Ta një rria ty se të cilë duratën time, okej? Okej. E, që mandur. Që e këpësha vëra ma? Pas këtë duratët e rënda ti. Ti qka e vogër, është një pensierino. Pensierino? Ha. Wow! Wow! Sa e bukur. Mos u tal. Po, për zotin. Të pëlqen? Ha. Po, mos e shikohat, dhe të tja kam hequr. Të shikoj masën. Për qa le këshim dhe, me të një anë të tuaj? Me të mija, normale, me kartën tim. Të ka një oftim që nga karta jo të jo? Shumë e bukur është, po për qëmimin që ka, shumë e shte. Ishte me ulli, ishte me ulli. Faleminderit. Happy Valentine. Je gati për një durat tjetër? Oh, amash. Vërte? Po, prapë e mija është. Mos e hap kutin, pale duar letrën. Opa, në ma të desh atë bluzën që më të gërti. Ja të shikojmë? Shumë e bukur, o, sa të shkon. Ju fare, të gëzash. Hajde, hap e duratën. Okej, e nisi me letrën. Hajde, letzoje letrën. Gëzuar Shën Valentinin ditën e dashurisë. Po më që s'kam bërë letër, të fikoj të ndihem keq? Jo, s'kam që, me dëshirë është. Okej, wow. Ja pak të kemi. Hartim, ha? Po, po fillo këti nga kau i... I majt. Po. Ui, ui. Sot e Shën Valentini i një djetë. Ti e dashuria ime gjdo ditë, por ka ditë si kjo, të cilat të bëjnë të shkëputer sa do pak nga të gjërat në të cilat jemi përqëndruar këtë periudhë. Prej 3 muajsh ti je strukur në shqetësimet e së ardhmes. Pavarësisht se ti shite makinën... Pavarësisht se ti shite makinën tënde të preferuar, pavarësisht se dorëzuam një shtëpi plot re ati e dashurinë në Shqipëri, pavarësisht se lam familjen, shoqërinë e gjithçka kishim, pavarësisht se dhjetori na hodhi në mes të rrugëve të panjora të Gjermanisë, pavarësisht se ti nuk dëshiron kur të ndash jetën tënde me të tjerët, pavarësisht se vinin letra policia apo gjyqi, ti ngrihesh çdo ditë për të më mbështetur mua, u ngrihesh çdo ditë për të qenë krahu im në video, për të qenë një stimul jo vetëm unë të buzëqeshja, por të gjithë ata që na ndjekin. Sot dua të të them faleminderit për çdo sakrificë që bën për mua dhe për ne. Dua të të rikujtoj që të dua shumë e të të uroj për punën e re, jam krenare për ty. PS, e di që kemi shumë shpenzime, e di që duhet një makinë apo shtëpi e re, por ti vlen më shumë se çdo gjë tjetër. Të dua dhe disa. Thanks, një fillim një hug. Shumë e rëndë, bo, mos pa që ke marrë telefonin. Po pse duhet për Shën Valentinin për shembull këtë? Jo, thjesht ishte momenti se të shprishuri joti edhe. Ka një 4 muaj që të shprishur. Aha. Okay. Do ta bësh vetëm unboxing pastaj? Jo, është e jotja kjo. Po pse për Shën Valentinin iPhone? Jemi shumë në disbalans. Peshorja anon shumë nga krahu jot. Do ta bësh vetëm unboxing? Jo, bëje, do të jetë kënaqësia jote se është për ty. Sepse besoj ke kuptuar pak në letër që ti ke qenë mbështetja ime gjatë gjithë vlogmasit. Edhe meqense unë kam marrë rrogën ka një muaj të vlogmasit edhe ti më ke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në vlogmas, do të them faleminderit. Hajde faleminderit, hajde. Kështu i bie që unë ta lë punën timë fare, do të kemi vetëm merrem me vlogmas. Mase ka jo, njëherë për muaj. Njëherë në vit. Wow. Karikusin duhet ta blesh vetë. S'kisha okay. Lekë dhe për karikusin. Ta gëzosh. Faleminderit. Të pëlqen që ta ka marrë Spear Black, më duke quaj. Po, shumë i bukur, është mat. Thank you. Është momenti që unë ta hap duratën time. Ja ku është. Pakoja, është diçka nga Douglas, se kuptohet. Okej, okay, Maurizio, më ka lënë edhe faturën. Është këtë nga tjetër. Mund të rënohemi. Që ka e gjithur. Njerë që dua unë ta hap duratën bukur, nuk mundem. Që e hapim në stilin tim. Okej. Okay. E di që është një paletë, e di kuptohet. Wow, është një amorf. Janë gjyra që ka brënda. Prisni të hapim, sa e bukur duke. Paletë d'artist. Paleta e artistit, thot. Ha, moj. Ha, pu moj. Wow. Pas ka karton këtej, karton këtej. Wow, shikoni sa bukur.
kanë gjyrat që më shkojnë mua. Ua, është yll. Edhe është e morfit. Okej, po unë që këtu nuk kam furç për momentin. Provojmë një herë. Me që do bëjmë gati se kam edhe intervist sot në televizor. Ok, do da vendos telefonin këtu se për pak fillojmë. Sorry, në këtë ditë që Valentini kemi edhe regjistrime për Top Channel, e bëjmë pak një shkëputje nga ambienti i shtëpisë, edhe është një temë shumë interesante, do të jem në panel tek ftesë në 5 me Bjetën dhe do të flitet për këtë trendin që besoj ju e keni parë, njësoj si unë, sidomos në TikTok, që janë këto girlfriends të dashurat, të cilat qëndrojnë në shtëpi dhe tregojnë këto aktivitetet e tyre të shtëpisë, ndërkohë që financohen nga bashortet e tyre. Edhe kush është pro, edhe kush është kundër të dyja anët, po është bërë virale më duket edhe meshkujt që rinë në shtëpi, do me thënë të dashurat punojnë edhe ju mund të njëtë jetën e mirë meshkujve. Shumë trigi si tem, po unë jam shumë kurios dhe të dëgjoj të gjithë opinionet e të ftuarëve që do jenë aty tek paneli. Ok, njerës, e mbyllëm edhe këtë punë. Nuk e di se kur do dalë, sepse ishte regjistrim, por kur të dalë, para se të dalë, do t'ju anjoftoj në Instagram, do t'ju vendos linkun. Nuk fola shumë, po fola mjaftushëm, duke qënë se po të futesha unë edhe po të ndërhyja unë, sigurisht që mund të bëja probleme në studio. E, si quhet, kur... Se, e thonë dhe këta të Big Brotherit shumë. Kakofoni do bëja. Ok, njërës, vazhdojmë me shë Valentinin tonë këtu të shtëpia. Ja, pra njërës, pëse nuk duhet i besoni këto gjërat e televizioneve të cilat zgjasin maksimum i një orë, pastaj thehesh këtu të jeta normale, bën darkën për veten edhe për burin. Sot kemi pul edhe nuk e di nëse do t'a bëjmë me risotto apo do t'a bëj me patate furre edhe me ndonjë perim, nuk e di, e vendosim gjatë rrugës. Aq në normalitet jam këtër sa vesha bluzën e bizhamave. Se këtej poshtë po bizhame kisha, se nuk dukesha atje në televizor në kamerë. Ja edhe ëmbërsira që solli Mauricio me zemër, e kam kafshuar 2-3 herë pak më përpara. Tani na rash qeqeri, harxojmë energji me intervistën, kështu që të bëjmë disa kafshata deri në përfundim të saj. Ja si shkëlqen dielli. Super dance Valentini pilaf. Se e prish romanticiteti njerë. Ishte provova. Që sa bukur dukemi. Haj njerës, gëzuar shumë Valentini. Edhe mos i përgatisim më darë kë romantike buri se shi qa thot. Qa doje për darë? Diçka healthy të kam bërë. Po shumë mirë. Oriz me perime dhe pull. Oriz, me mish pulle. Që sa bukur e kam bërë shumë festive. Hajde gëzuar një. Qin. Ha, të bëqen darka? Shumë fare. Të bëtë të mirë. O zëtë, sepse lodhëm kodë nuk i kuptoj dot. Ta ndezim dritën? Ndezë, bo. Ta më si njerëzit. Mëngjesi nga dita e dytë e këtij vlogu, sot është data 15 shkurtë dhe më duket se kanë ditën e tyre beqarët. Urime njerëz, urime të gjithë ju që jeni beqar, mos nxitoni për të gjetur dashurinë tuaj, jini të kujdesshëm, jini përzgjedhës të mirë, duhet jeni shumë përzgjedhës në fakt që kur bëni darka romantike mos ju thon pse pilaf ka sot, kështu që bëni kujdes që t'ju bëjnë ata darka romantike mund thjesht të nxjerrin në ndonjë lokal të bukur ashtu siç ju, sidomos vajza e meritoni. Kurse ju çuna edukoni, bëuni të mirë edhe surprizoni vajzat të uaja. Kështu ka ikur dita e djeshme e imja edhe Mauricios. Njërës, sigurisht që nuk është se duhet presim shumë Valentinin për të uruar njëri tjetin apo për të bërë surpriza. Për shumë në rastin ti, majo dhurata ishte diçka e nevojshme, edhe hajde më shtiu pak më shumë kjo festa që shkoja edhe ta merja këtë vendim në këtë situatë në të cilën ne gjendemi. Kurse dhurata Mauricios ishte shumë e bukur edhe shumë e nevojshme për mua, edhe dikush më pëlqen më shumë fakti që ai nuk e di që mua më mungon të paleta, sepse si që dini nuk i kemi të gjithë gjërat tona personale të kjo shtëpia, i kemi lënë tek motra ime një pjesë edhe një pjesë në Shqipëri, derisa të marrim shtëpinë tonë përfundimtare. Kam shumë punë për të bërë, kam shumë punë për të bërë, sidomos lavatrici për të larë, kështu që duhet vini me mua dhe t'ju tregojmë se si kjo shtëpia e ka atë vendin ku janë lavatricet edhe mund të vendosësh rrobat për të larë. Do ikim edhe nga kjo shtëpi, nuk do të rrim për shumë gjatë, akoma se kemi gjetur atë shtëpinë tonë
përfundimtare sepse varet nga disa faktor, po jemi këtu sepse këtu ka një projekt Maurizio me punën. Maurizio vazhdon të jetë në profesionin e tij me projekte të ndryshme dhe kësaj radhe është në këtë qytetin që jemi zhvendosur. Edhe unë që mezi po pres të gjej shtëpinë time, ta vi të bukur, edhe po shikoja online disa shtëpi që liroheshin në Qershor, ishin shumë të bukura, i thash Maurizios nuk ka gjë, rrim këtu deri në Qershor, edhe të paktën ta marrim këtë shtëpinë bukur edhe të mund të kem hapësirën që dua. Po kismet, kismet, mos bëjmë plane se nuk na dalin edhe të mos i flasim planet për para. Desi një drit. Kjo është lavanteria, kjo është lavatriqa jon e komshinve të tjerë, edhe këtu kanë hapur rroba. Unë asnjëherë nuk preferoj të hap rrobat këtu, i hap më mirë në shtëpi. Dëgjoni pak gjën më interesante. Kjo zonja shtëpisë na jep këtë çelësin që hapet kjo këtu dhe mund të vendosësh prizën e lavatrisës. Sorry. Dhe ndezim. Po pjesa më interesante, e dini kush është? Jo që kjo lavatriçja ka çelës, domethënë priza ka çelës, por këtë çelësin duhet ta marrësh kur të nevojitet me leje të zonja shtëpisë. Pra këtu mund të rri një muaj, dy muaj, dhe unë sa herë të dua të vë lavatriçja apo të laj rroba, duhet të i shkruaj asaj në WhatsApp ose duhet të i bie derës poshtë në katin e parë dhe ti them të lutem mund të hapësh pak çelësin. Gjithsesi kisha siklet herën e parë, por tani kur ta takoj do t'i them, më fal, a nuk është e drejtë të kem edhe unë një kopje çelësi që të vi këtu edhe t'i laj rrobat sa herë të dua, se ndoshta dua në darkë, ndoshta herë në mëngjes, edhe më vjen turp një herë ta bizdis tjetrin sa herë un kam nevojë të laj rroba. Ikim lart, edhe këto biseda do ja bëj kur të shihem me të. Marrim këto gjërat tona. Një buk, dy buk, tre buk, edhe një katër. Këtu në Gjermani nuk mendoja kur që do i rikthesha konsumimin të bukës. Dhe duhet ta mbjet veten sa më shpejt se po vazhdova njerëz të ha bukën si produkt. Është shumë keq puna. Pazar, gjeta një pako fara në një supermarket turk. Nge pjesa tjetër janë në shime. Me bijama dola. Këtu as ti hedh syt njëri fare. Halo, po derëm se se mbyll. Te kemi me pult, te kam pas me pult në para. Welcome back home. Falem derit, mirë se gjeta. Te kemi lar pak robat na fani, ju lutem. Si shkoj dita sot? Mirë, si shkoj dita këtej. Ti nga në tona, mirë vetëm, si vetëm, kalohet mirë vetëm, së kalohet mirë vetëm. Së shfajim? Ti nga oma gjithë të fajim, po ku së shfajim? Tu është se cili për vete zoti për gjithë. Me pak fja shkon punë, po më thot Maurizio, shkon në punë, të punosh, më thjesht vetëm. Ja. Po aron që unë kam bërë drekën, kam gatuar, kam lërë, kam shpjar, kam bërë pazarët, kam kësuer bidonat. Ok, kësuer bidonat. Po, edhe mora 2.5 euro. Njës t'ju tregoj një sekret, nuk ju atregova dje që ishte dita shën Valentinit edhe kur ndodhi, por mund t'ju atregoj sot që e kam regulluar gabimin. Atëherë, e pat që unë përgatisja një kek, supozoj dhe dite një kek i bukur me zemër. Edhe aty të pakoja që i shkruan ato të dhënat dhe ingredientet edhe sa gram, miligram duhet i përdorësh, kishte shkruar që duhet të hedhësh qumësht 0.1, sa i bje 0.1 liter, 100 ml, 0.1 liter, okej? Okay? Edhe unë shkoj dhe i hedhë gjysëm litri qumësht, gjysëmën e kutis që kishte 1 liter, ja hedhën, pjen në fillim gjysëmën, pas taj mu duk si ku nuk ishte mirë, jo dhe gjysëmën tjetër. Kjo nuk erdi nga mungesa e një urive të mja matematikore apo të fizikës, por erdi sepse këtu mililitrave dhe litrave ju thonë ndryshe. E B, qa ishte E B, E Z? Se që ishte një loj emërtimi tjetër në Gjermani, edhe unë kure kisha futur në fur, edhe po më rrith të keku në anë të stopës, atëherë thash prit njerë ta qekoj në Google dhe ta bëj translate edhe ta konvertoj nga kjo në litra.
Me pak fjalë dështoj keku im prej zemre, mirë që soli ma ujtë atë donat me zemër, po sot e kam rregulluar gabimin. Shkova të marrë të njëjtën gjë, nuk mora të njëjtën gjë, kam marrë një kek të errët, kek me çokoladë besoj se është, edhe është në furrë. Edhe do ta shikojmë se si do të shkojë, po besoj se do të shkojë mirë, se kam zënë mend nga gabimet. Duhen edhe 30 minuta, po duket mirë deri tani. O, bogëlushe. Marim nga kutia këtë të djeshmin. Ja, shiko që shkruan një L. Mish. L. E shikon? L. Po. Një L? Po, më duke që është litri L. Jo, kur e konvertoje një L në litra, dilte 0.20 nga mbrapa. Shlak zane dhe një L. Unë jo dhe gjithë kutie me pak fjallë. Ja, njerës qarë më ndodhi dje këtu, Ana, duke qënë si ishte shumë likuide nga qumshti te për që i odha, filloj dhe të më dite si shka dalë pap sot, po shumë pak, kjo është shumë mirë do me tënë. Ja keku me zemër. Kjo është surprizë për ty. Pa. Së pëzaj të ishte dje, po. Mos e ke dje kur që ka po. Jo. Sa bukur ka dalë, ta presim. Andaj duhen shancit të dyta në jetë, se ja e regulon kekun e bën prapë edhe... E bën direkt. Më të thau se ishte dedikim për ty romantik. Si ka mund t'i kyburi im nuk i mera si e gjërat romantike për gjëra serioze romantike. Jo, t'u ashtë, t'u gjërat romantike i mera shumë jo seriosisht. Po pa, t'u thash. A, shumë. E, pa. Perceptova ndyrejt, perceptova gjermanisht. Ok, më sot. Nese, bëm një mbyllje, kjo është e vlogu jon i shumë Valentinit, hajde këtu se nga vjetë... Gjermania, ka se nga vjetë rita shumë kesh, nga përbojnë. Ja është vite ufe që të kursejmë energjinë elektrike. Është kjo e ullet, është kjo që duhet ndryshuar, por rëndësika që jemi të lumtur, e rëndësika që ti ke marrë një dhuratë shumë bukur për shumë Valentinin. E ke treguar apo? Po normale, e tregove ti unë bofti. Kur po, haroj. Ishte dje, haroj. Njerëz, faleminderit që na keni ndjekur edhe që na ndiqni gjithmonë, gëzuar të gjithë ju që jeni të dashuruar edhe që jeni vetëm, duajeni ju veten tuaj derisa të vijë personi i dur. Edhe çka kem pritur? Kur u pafshim. Çfarë ti thua? Po zoti, ma, po foqi, ku nisu, po. Të këndoj, po. Nëse, ju duam shumë edhe që jemi të video tjetër. Mua, ju dua unë edhe për Mauricio. Ciao. Që nuk e thot që ju da. Ciao.